është drejt për drejt Beogradi, përgjegjës Mhm. për këto skenat palakmueshme që po ndodhin në veriun e Kosovës, dhe pjesërisht edhe politika e papërgjegjshme e qeverive paraprake në Kosovë, sepse de facto prej vitit 2000 tutje, për shikuesi duhet ta potencoj faktin që saktësisht prej natës së 3 dhe 4 shkurtit të vitit 2000, kur qenvrar 10 qytetarë shqiptarë në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës dhe dëbuar në sytë e kforit francez mbi 12.000, Serbia de facto kishte krijuar një oazë të krimit në veriun e Kosovës dhe udhëhiqte me atë pjesë të Republikës së Kosovës. Tashmë është sekret publik në atë pjesë ka lulzuar krimi për vitet të tëra dhe ka koketuar politika me krimin. Këto janë evidentuar edhe prej institucioneve të specializuara amerikane dhe janë raportuar që është e vërteta. Institucionet e Uleksit i kanë toleruar dhe Beogradi ka livadhisur si ka dashur në atë pjesë duke e trajtuar si pjesë të Serbisë. Ju e vu të re që as flamujt e Republikës Kosovës nuk kanë qenë të instaluar në kuvendet komunale, si i themi ne këtu në Kosovë, bashkive. Ndërkaq, pas 14 shkurtit, kur në qeveri erdhi, u instalua qeveria re, në fakt, pas fitoreseve të vendosjes, një fitore që do duhet ta përsëris edhe tash, ka qenë e karakterit plebishitar, referendumial, sepse qytetarët ishin ngopur me papërgjegjësinë e politikanëve në Kosovë dhe ky proces tashmë po jep frutet e veta. Sigurisht data 26 maj do të shkojë në histori si hapi i dytë i rëndësishëm pas 18 pas shpalljes së pavarësisë 17 shkurtit të vitit 2008.